nderuar nën kryetare e kuvendit. Në sallën e parlamentit u mbajt forumi 10 ndërkombëtar i veprimit të shoqërisë civile me fokus te roli i axhendës për gratë, paqe dhe siguri si dhe ndërtimi i paqes në kohë pesimizmi. Në këtë takim morën pjesë përfaqësuese gra nga 40 vende të botës, kryesisht nga zonat e konfliktit. Në rolin e moderatores, deputetja Evis Kushi theksoi nevojën e bashkëpunimit ndërkombëtar të gruas për të parandaluar dhunën dhe për të zbutur krizat. Shqipëria ka shënuar arritje dhe kontribute të rëndësishme në zbatimin e rezolutës 1325, si dhe në avancimin e agendës për gratë, paqen dhe sigurin. Ndërsa nën kryetarja e parlamentit Ermonela Fela i kërkoj nga gratë dhe vajzat e zgjedhura që të kontribojnë në ndërtimin e paqes, e cila nuk mund të arrijet pa angazhimin e plotë të tyre. Sa më shumë që këto rreziqe edhe pasoja bëhen eminente, aq më shumë kërkohet nga ne, gratë dhe vajzat, veçanërisht gratë dhe vajzat e zgjedhura, që të kontribuojnë si paqe ndërtuese. Në fjalën e saj, ministra e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale Albana Koçiu e vuri theksin tek rritja e barazisë gjinore. Sot, kur vatrat e tmerrit të armëve janë përhapur anëmban, e kur Europa është ndruar në teatrin e konfliktit më të egër që prej përfundimit të luftës së dytë botërore, rëndësia e solidaritetit është më e rëndësishme se kur. Të pranishëm në këtë konvent ishin edhe ambasador dhe përfaqësues të trupës diplomatike në Tiranë, të cilët theksuan nevojën e rritjes së përfaqësimit të grave në sektorin e sigurisë.